Korça ka mirëpritur festivalin ndërkombëtar të filmit me metrazh të shkurtër. Në këtë aktivitet marrin pjesë 35 filma nga 28 vende të ndryshme të botës. Filmi me metrazh të shkurtër fatkeqësisht është ende jo shumë i njohur edhe i perceptuar në Shqipëri. Ne jemi mësuar me filmin me metrazh të gjatë, po gjithsesi Korça shofrim festival ka të një synimet e tyre e jona që është edukimi, sidomos brezat e ri me filmin metrazh të shkurtër. Lulzim Hoti, skenarist nga Mitrovica, tha se festivali ndërkombëtar i filmit me metrazh të shkurtër është eventi më i rëndësishëm për Korçën, pasi një pjesëmarrje kaq e madhe e krijuesve është vlerësimi më i madh që i bëhet këtij qyteti. Ani pse pozita gjeografike nuk është asë e përshtatshme, nga se nuk ka çasje drejt për drejta me qytetet e mëdha, po prapse prap është një pozicion ndërkufitar ku mund të shërbejë si urlidhje mes popujve përreth, si dhe përmes filmit të krijojë një turizëm tjetër lloji, një të dëshmojë se qyteti kulturës që historikisht dihet për të. Andaj unë shoh një potencial të madh. Në natën e parë të këtij festivali janë shfaqur për ardhshësit korçar 10 filmat më të ndjekur vitet e fundit në Gjermani, ndërkohë që për 4 netet e tjera do të shfaqen filmat e tjerë konkurues në festival.